Nxënësit e shkollës së mesme të bashkuar në fshatin Hotolisht të Librazhdit, në ditën e parë të shkollës, ka pritur një surprizë e këndshme. I gjithë stafi pedagogjik, që përbëhet nga 27 mësues dhe drejtori, ishin zvendësuar me mësues të rinj ose një pjesë e tyre ishin transferuar. Mësuesve të shkarkuar ose transferuar u ishte komunikuar vendimi një ditë më parë nga zyra arsimit në Librazhd, ndërsa sa i përket motivacionit, mësuesit ngren supet pasi askush nuk u ka dhënë asnjë përgjigje. Mësuesit sot si dita e parë e shkollës kanë vendosur të paraqiten në institucionin ku punonin prej vitesh për të protestuar kundër vendimit të zyrës arsimore. Protestës ju bashkangjitën nxënës edhe prindër, ndërsa mësuesit shprehin habin dhe indignatën për këtë iniciativë të zyrës arsimit. Të gjitha këto lëvizje mendoj që nuk janë bërë në bazë të udhëzimeve të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, qoftë për drejtuesit, qoftë për mësuesit, e para dhe e dyta, mendoj që të mënjanohet sa do pak politika nga arsimi. Unë jam fituese nga konkursi që u zhvillua në drejtorinë rajonale Librazhd për të drejtuar arsimin në Librazhd. Jam autore tekstesh dhe shumë materialeve të tjera dhe aktualisht jam pa punë. Lidhur me protestën e mësuesve, ka ardhur edhe reagimi i drejtorisë së zyrës arsimore në Librazhd, Fatbardha Qatja. Sipas saj, gjithë stafi i shkollës prej vitesh kishte probleme me nxënësit dhe nuk kanë munguar rastet e dhunës karshi këtyre të fundit. Dhe absolutisht nuk është abuzuar me emrat e mëparshëm. Aty ishte një dakordsi në rast se do të lëviznin 2-3, revolta do ishte më e madhe dhe thjesht janë lëvizur të gjithë. Po më mirë, po aq mirë, vetëm që të eliminohen rastet e dhunës, nuk mund të lejohet dhunë në arsim, sidomos në vitin 2015. Mësohet se shumica e mësuesve janë transferuar në shkollat e fshatrave përreth Librazhdit.